Nica ka thënë për shqiptarët që janë ca honxho bonxho, kokoriko, pra të gjithë gjela. A ka pula këtu? E, ka dhe pula dhe gjela. Dhe pula dhe gjela? E, po. Si po gjeli? He? Si po? Gjeli këna, pula s'këna. Ka pula këtu? Po ka pula dhe risa, gjela janë shumë pula ka. A, sepse nga pula dhe gjeli? Po. Si bën pula? Pula? Se gjelin e dim në? E dim. Atë pule së në thamë, se si bon pule. Qëmë që këte lopa? Po. Edhe të dhia? Po. Unë kur japë lopës uj, po. I them pi lopë. Ti dhia si i thua? Ate është nga fjallë shqipe, është pak e eranë për të thamë. Kemi pula neve? Pula kemi, po i kini jashtë gjithë. Ka një jashtë e gjithë, e? Në arabike gjithë. Mrejo, a ka pula këtu? Ka pula gjithë, sa dush. Ka sa dush, e? Kuja? Për dalë, për tiranike. Më shumë djeta, më shumë femre kanë gjelë, zë me shumë ka një. Gjelat kanë një ku në Angli, pulat janë këtu, po na bëjmë vezë. Si bën gjeli? Ha? A se maj më, kam ko që kam një ku nga pshati, mësova vijat e barda. Ti e gjelë po pul? Më jam gjelë, dhe. Gjelë, e? Po. Sa virgje? Më jam 37. 37. A kje propozime nga pulat? Ja. Nuk gjujnë pulat farë, e? Ja, ja, ti pulat tu. Ka pula këtu? Ja ku e kemi, ne jemi gjela, pra si shoqëri po themi ose si. Po ta shohësh flamurin e Francës dhe ato të Valonisë Belgjikës janë me gjel. Gjeli është një simbol bizotrimi, dhe me thonë në krahasim me pulën. Për deri sa kjo dukuri vjet në dukje, ashtu si dhe luani në disa shtete, duket si fenomen force, por duhet patur parasysh që të gjithë kafshët shtëpijake janë të dobishme për popullsinë dhe qytetarët. A ka pula këtu? Te, ka. Ku janë këto? Janë politikë këto pulat apo? Politikë janë sorra. Sorra? As pula jo. Farë shpjetë që do vlajmë nga mdjallin bërgë tashni javë së murë dhe nuk mërë mosa shteti, po këtu në shtetin e nëndës. Shqipëria është e juën, vla. Nuk është edhe që një klyshve, si rrinë e bëjnë gërgërgërgër mra pa kravet. Nuk kena qeveri, nuk kena drejtësi, nuk ka shtet, po ka vetëm pushtet terror. Edi Rama është, e Doshra, e Aleksandr Vučić. Që besa do të dalin një gjelë si ka për t'ja vërbusit. Këtu ka gjela apo pula? Këtu ka pula dhe dgordë. A nuk ka pula këtu? Ka shumë pula. Ku janë dhe? Pula gjithë ta që është, që kujtën të zjenë. Gjithë janë pula, ha? Gjithë, komplet. Të shqibinë është janë pula, që me kanë gjela. Kishin me këndua, nuk din këndojnë da. Po pula si bënë? Pula, ja, shqibi pula si rrinë, si mutërin të gjithë. Për të leshë pa bukë nuk njenë. Ti e gjelë? Këndonë? Me këndojnë dhe me këndonë.